Përshëndetje shikues nderuar televizor shqiptar të Amerikës, jemi në emisionin COVID-19. Kemi fatin e mirë që doktor Pashko Rokcamën e kemi këtu mysafir në studion ton. Ka ardhur në Michigan për disa aktivitete të tjera. Shfrytëzojmë rastin, po bëjmë një bisedë lidhur me COVID-19. Është një person që ka dhënë vazhdimisht një kontribut të madh në këtë fushë. Shumë bashkëdhëtarë na kanë telefonuar, kanë falendëruar, por njëkohësisht kanë ankoruar telefonin e tij për sqarime të mëtejshme. Doktor, mirë se ke ardhur. Mirë se je këtu në studion tuaj. Një informacion të shkurtër mbi situatën aktuale në Amerikë dhe në botë për COVID-19. Po situata kryesisht në SBA fillimisht ka treguar se jemi në një kahje shumë të mirë në ramje të rasteve të COVID-19. Pothuajse 2 muajshin e fundit kemi regjistruar një ramje 65% që nga muajt e shtatorit, që është një gjë shumë e mirë, edhe vdekshmëria edhe vdekjet kanë treguar një ramje, megjithëse ato vinë më ngadalë. Globalisht ajo ka pas ramje dhe ngritje, gradualisht në vende të ndryshme ka ndodhur diku ramje, diku ngritje, por kjo pandemi vazhdon atë çka kemi pasur nga fillimi, një farë ngritje, ramje, gjatë që pandemitë e kanë ashtë pjesë e tyre. Kjo është një gjatë që një pjesë e popullatës në një vend që është e pavaksinuar, ku infektohet, ajo ushqen një grup më të madh dhe kështu fillojnë ato numrat dhe pikrisht për ata kemi pa ngritje në muajt e verës, fund të verës, dhe tani duket që jemi në anën tjetër të asaj ngritje dhe jam shumë i kënaqur që shohim ata, sepse tregon se jemi më në fund, ndoshta kemi arritur tek ai faza e fundit të një vale të madhe. Nuk do të thotë se nuk do të kemi ngritje në të ardhmen, do të thotë se do të kemi prapraste dhe nuk do të merremi me këtë problem, por vlerësoj që me vaksinimet, me gjërat që janë në dispozicion të njerëzve në përgjithësi për masa globale, po këtu në veçanti, më në fund të kthehemi në një normalitet të ri. Së bashku kemi parashikuar sikur nga muaji korrik gusht do të ishte rënja e pandemisë. Megjithatë, trendi i saj duket sikur është gati një lloj, po si parashikojnë muajt e dimrit? Po, kthejmë pak për trendin që në gusht, ajo kemi folur që nga fillimi i variantave të reja, siç ishte Delta, e cila filloi nga fillimi i vitit të këtij vitit në janar në shkurt, dhe ka dalur për hap në botë, dhe këtu erdhi edhe në Amerikë mesi i verës, dhe se për sërim, 99.9% të gjitha infeksioneve të 2-3 muajve të fundit kanë qenë të varianti Delta, më thënë një dominues. E veçanërisht në Amerikë. Nga se vaksinimet pas muajve të hershëm, ajo euforia e vaksinimeve të muajve të parë, të prillit, të majit, u ngadalsua dhe arritëm të një numër të vaksinuarve shpejt, ndaj rreth 40-50%, po nga ai numër kem stagnuar dhe nuk kem kontribuar më në ramjen e infeksion për fakt, sepse pa me ramjet në interesim për vaksinime, konflikt me këtë dhe ngritjen e Delta, dhe këto bashkë tani një fushë më të gjatë që në veçanti, në njerëz të cilët nuk ishin të vaksinuar, të jenë një fushë e re për vaksinimet e reja, për infeksionet e reja, ku i pame, kem pa shumë vdekje në këtë periudhë, kem pa edhe njerëz të cilët që kanë qenë të vaksinuar që janë riinfektuar, por një numër jo dhe tepër i shqetësues ka qenë dhe vazhdon të jetë që njerëzit të cilët nuk janë vaksinuar dhe vazhdojnë të mos vaksinohen, është pak shqetësues, sepse mjekësia, sepse shkenca na tregon se vetëm mënyrë që të krijojmë një imunitet vërtet pa vujt nga smunja, nga infeksionet, është përmes vaksinimit. Doktor Cama, të gjithë rojnë me shpresë që një ditë të vi fundi kësaj pandemie. Cili është mendimi juaj? Besoj që fundi do të vinë, por kam pas shpresë në vaksinim më të madh dhe kam pas mendim që do të flasim tani për një gjatë të kaluar. Por kjo ju thoni se nëse i vinë ose jo fundi është faktori njeri, jo faktori virus? Ma fort njeri. Por me kohën, do më thasa ma shumë që të japim kohë, faktori njeri është ma pak i rëndësishëm, sepse ndryshimet në virus i japin avantazh virusit që të kalojnë në një formë tjetër, që kem pa edhe me Delta dhe me variante tjera që duken nga herë mas here, por është me rëndësi të dim se me çka shohim,
kjo pandemi ka mundësi që të kalojnë në diçka që është ma fort ma shumë, ma tepër sezonale, sikurse është edhe gripi, edhe këto ftofjet e randomta që i shohim që gradualisht shkojnë në përbot. Dhe fatkeqësisht koha që ja dhanë kësaj pandemi, ndërsa kem pas vaksinimin, i kem la tepër kohë që ka mundësi që të mbetet për një kohë më të gjatë, ndoshta që të kalojnë në diçka që quhet endemi, që të përsëritet vit pas viti, por prap kthehem te ajo se kem bë avancime edhe në vaksinime, kem bë edhe avancime të mrekullueshme në shkencë, në barna e ilaçe të ndryshmeve të cilat do të krijojnë një realitet të ri që edhe nëse kjo të vazhdojnë, të mos jetë një diçka që kem pa vitin e kaluar dhe muajt e hersh parë të këtij vitit. Më thonë, mund të kalojnë në një gjatë që dikush do të kenë më të rëndë se tjerët, por në përgjithësi jo në një gjatë globale, në një gjatë kaq e rëndë që kem kaluar pothuajse globalisht. Cili është roli i ilaçeve të reja që kanë dalë kundra COVID-19 dhe si duhen përdorur ato, doktor? Kjo është një lajm i mrekullueshëm, prap kthehem te shkenca, krahas me vaksinimin, krahas me shkencën, me prodhimin e vaksinave në një kohë rekorde, në një kohë të paparë, është bërë shumë punë në veçanti muajt e fundit që të bëhen edhe drejtim të ilaçeve, të punohet në drejtim të ilaçeve, pikërisht që të për këtë çka folim, që nëse kjo kalon në diçka që është endemike që përsëritet, që mos të baremi krejt vetëm në vaksinimin, sepse kem është shumë shqetësuese kur shohim numrat e vaksinimeve që kanë stagnuar dhe ka një rezistencë shumë të madhe ndaj vaksinimeve, ashtu që barnat të cilat do të janë në dispozicion të njerëzve, janë shumë premtuese, por është shumë më rëndësi që shikuesit tuaj të dinë këtë. Koha se kur përdoren barnat është kyçe. Virusi, ndërsa kur ekspozohemi, kryesisht ato 3-4 ditë e para i përdor që të replikohet, që të rikrijojnë vetin, të bëjnë kopjet e veta dhe të shpërndahet në sistem në organe të ndryshme. Dhe me shpërndarje në ato ditë e para është më rëndësi që të merren ilaçet, që ta ndalojmë para se të kalojnë në infekcion, se nëse i lëmë këto 4-5 ditë dhe nuk e ndalojmë virusin që të replikimit e tij, ka mundësi që ilaçet janë pak të vënuara. Do të thonë, është më rëndësi që nëse dikush në moment që testohet pozitiv ose fillon ato shajat e para të infeksionit dhe teston pozitiv, është më rëndësi që në moment të lajmërohet te mjeku natyrisht të marrin këto bare, sepse këto me çka shohim janë një avancim i mrekullueshëm prapë në shkencë, tregojnë një efikasitet shumë të lartë. Do të thonë, hospitalizimi i njerëzve të cilët i kanë marrë baret është në 70-80-90% më i zvogluar në ata që kanë pas fatin me i marrë këto bare në kohë. Dhe kjo është prapë më rëndësi. Krahas me vaksinimin, që me shpresë që të ngritet numri të vaksinuarve, do të dalim në një kohë që nuk do të kemi më shqetësuese, edhe nëse kjo pandemi ose nëse kalon që të përsëritet edhe në të ardhmen. Po refuzimin e vaksinimit të popullatës, si e komentoni juve? Unë me thonë vërtetën, jam shumë i shgënjur në këtë, se kom pas shpresë se vaksina në moment që të jetë në dispozicion njerëzit do ta marrin me krejt vullnet, sepse kemi parë shumë vujtje, edhe kem pa edhe në komunitetin tonë shqiptar, edhe në përgjithësi kem pa shumë vdekje të cilat kanë qasjet që të kanë të ndaluar, dhe më thonë ke mujt me i mbrojt jetën e shumë njerëzve me një akt të thjesht, me një vaksinim. Dhe këto shqetësime që janë bazuara në rrethana të ndryshme që vijnë nga sorse të ndryshme, në internet, në media sociale, në rrjetet sociale, nuk janë të bazuara në shkencë. Dhe kur shikojmë ato, nuk mund të bazohet shkenca në një rast që ndodh dikun në një vend. Shpeshherë ndëgjon ka vdek pas që ka marrë vaksinën. Po natyrisht se vaksina nuk i largon të gjitha, nuk e garanton jetën 200 vjeçare. Do thonë, vaksina është për ta mbrojtur njerin nga infeksioni nëse dikush ekspozohet, dhe është interesant dhe është shumë interesant që ta shpërndaj edhe me shikuesit tuaj se shumë njerëz të cilët janë rinfektuar dhe kanë kaluar pas vaksinimit, e kanë pas shumë më të lehtë, ndërsa nëse krahasuar me ata të cilët s'kan pas vaksinë. Doktor, sa më se kemi bërë këtë pyetje ndonjëherë, pse vaksinat janë falas?
Ato dhe nuk janë krejt falas. Natyrisht dikush i pagun ato vinë nga taks paguesit. Janë falas për popullatën. Tash kjo është kur merremi jo vetëm këtu në ashtë më shumë Amerikës, por kudo në botë. Kjo është në laminë e shëndetit publik që unë jam ekspert për këtë. Dhe duke kur flasim për një problem që është në përmasa globale ose kombëtare ose të bërë një popullatë siç është kënë pandemia, nuk ka çmim nëse kur flasim për ruajtjen e shëndetit të një vendit, të një kombit, të një popullit, të një të ardhme. Dhe pikrisht për ata është bërë angazhim që shkohet nga ajo që $1 që është i shpenzuar nga taks paguesit, që nuk e paguajmë ne direkt, është ndoshta $10 i kursyr në kurimin, nëse dikush shkon në spital ose në vdekje, në gjitha këto që kanë pas. Më thënë, ndërsa nuk paguajmë direkt, i paguajmë indirekt, këto janë falas dhe pikrisht për këtë. Është edhe ma shqetësuese ndërsa njerëzit nuk shkojnë me marrë vaksinë që është krejt falas ofrohet. Ndoshta edhe kjo ka kryer pak një shqetësim se disa thonë pse po ma japin, po ma imponojnë, po ma japin falas, diçka është aty keq atë. Ajo e ushqen pyetjen. Po, ata e ushqen. Qëllimi i pyetjes. Po. Këto kisha qëllimin e pyetjes se ndonjëherë, si themi neve, çdo gjë e lirë krijon atë kuptimin se pse po ma japin falas. Po një psikozë. Psikoza është e lidhur shkurt me këtë. Po lidhur me këtë pyetje, ka lidhje këto pyetjet. Po. Nëse gjithë bota është e bindur për këtë pandemi, pse nuk bëhet me ligj vaksinimi? Po ka pas në vendet të ndryshme dhe në SBA kem pas në kohën e fundit edhe nga presidenti kem dëgjuar udhëzime të cilat janë në fazë të diskutimit që të bëhet të imponohet, që të bëhet e detyrueshme në organizata të ndryshme, në punë të ndryshme është e detyrueshme. Një gjë që krijon një shqetësim real për shumë njerëz, sepse gjithçka kur flasim për diçka që të imponohet krijon edhe më shumë rezistencë pikrisht nga ajo se pse po më imponohet. Dhe në një shoqëri të lirë siç është Shtetet e Bashkuara, në një demokraci të vërtetë, kjo mund të ketë një counter effect, një efekt krejt anësor që nuk është pozitiv. Dhe unë e vlerësoj, mendoj që mas miri do të ishte që njerëzit të ndërgjegjësohen vetë, të edukohen, të lexojnë, të informohen dhe të vendosin sa është e mirë për shëndetin e tyre, për familjen e tyre që ta marrin vaksinën, pa pas nevojë që shteti të ndërhyjë dhe ta imponojnë këtë. Por nuk është vetëm kjo vaksinë, dhe në vaksinime tjera kem pas kohëna periudha të ndryshme që janë imponuar. Ne si fëmijë në shkolla gjithë kem marrë vaksina, nuk i kem marrë se kem pas shpreh vullnet për të marrë, po është imponuar. Në shkollat e ndryshme dikur s'keni mund të shkoni në shkollë nëse si keni disa vaksina, MMR që është përdorur këtu në SBA, domethënë vaksinat që janë të detyrueshme. Pikrisht për këtë kjo ka krijuar edhe një prap ushqet nga media, ka rrjetat sociale që nuk kanë qenë ndoshta para 20-30 vjetëve, sigurisht kanë pas atë efekt. Dhe këto japin ushqim, e ushqejnë këto rezistenca që janë të dukshme. Dhe e vlerësoj që prap kthejmë tek ajo që është me rëndësi, se detyrimi i vaksinimit nuk është mënyra më efikase, besoj që njerëzit do ta vendosin këtë vetë, të marrin, të edukohen dhe të marrin vaksinën, sepse në fund të fundit është për shëndetin e tyre, për shëndetin e familjes së tyre. Doktor, në këtë situatë, ashtu si ndodhet pandemia, ky virus në marrëdhënie me njerëzit, çfarë do të sugjeronit dhe këshillonit juve? Të vazhdojmë të praktikojmë ato higjienën, të larjen e duarve, distancimin shoqëror, jo vetëm për Covid, por edhe në përgjithësi. Edhe këto janë një gjë që ndoshta Covid na ka mësuar që të jemi më të kujdesshëm. Prap këshilli kryesor është që njerëzit të cilët u ofrohet mundësia që të vaksinohen, ta marrin vaksinën, sepse ka pas një rezultat jashtëzakonisht të mirë, është jashtëzakonisht e sigurt, efikase ndaj smundjeve, efikase ndaj hospitalizimeve dhe vdekjeve, domethënë i ndalon ato, dhe nëse dikush infektohet me Covid, qasja është që i ka shumë më të lehtë ndërsa është i vaksinuar. Dhe kjo është një gjë që unë e kam preferuar dhe e kërkojnë nga shikuesit të vazhdojnë ta konsiderojnë vaksinimin. Në veçanti njerëzit të cilët nuk janë të vaksinuar do të vazhdojnë të jenë, si më thon, ushqyes i pandemisë.
sepse ata nuk kanë imunitet, janë domethënë krejt të ekspozuar kohës dhe rastit dhe momentit, nëse ata ekspozohen do të infektohen. Dhe nëse infektohen ata, do të kalojnë infeksionin në persona të tjerë të cilët nuk janë të vaksinuar. Pra me këto festa që po afritemi, me festat e fundvitit, me bashkime familjare, me veçanti në ambientet të mbyllura, ju kisha kërkuar shikuesit tuaj që para se të fillojmë këtë, ta konsiderojnë sinqerisht të vaksinohen, sepse kem pas shumë humje në komunitet, në përgjithësi, kem pas shumë njerëz të cilët fatkeqësisht nuk kanë marrë vaksinin, por kanë përfunduar me smundje të rëna dhe me vdekje, kem pa këta herë pas herë, kohë pas kohë. Prandaj ju kisha sugjeruar që të konsideroni vaksinimin me seriozitet dhe ta merrni këtë me të vërtet, si ta shihni si në shumë raste të jetohet apo mos të jetohet. Doktor Cama, unë ju falenderoj shumë për gjithë kontributin që keni dhënë me emisionet që keni bërë me territorin shqiptar të Amerikës, me shpresë që ne të bashku të vazhdojmë derisa kjo pandemi të zhduket, dhe me shpresë që të zhvillojmë emisionet të tjera të gëzueshme për fushat të tjera që janë në dobi të komunitetit tonë dhe të shikuesve. Shikues nderuar, ju falenderoj për vëmendjen dhe mirupafshim në emisionin e radhës në një emision tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.